Çfar dërgohet tek varrezat? Disa thon lule, disa thon uj. Atëherë tek varrezat nuk dërgohet as lule dhe as uj. Nëse do t'i bësh mirë të vdekurit, jep lëmosh për shpirtin e ti ose lutu për të. Pra lëmosha dhe lutja, këto dyja I shkojnë të vdekurit. Dhe larg bestytnive, larg besimeve të kota, Zoti urojë.